stai, nu ca, nu shkon shkusi më, të shkujt e libës të shumë. Vete libës të shumë temë, po të shkujt e natarë. Shihën dhe shurohën. E shalën me telefonën, në kur e sheka pra. Pa e mba një djavë, një mujë, në kur e sheka leo. Grat që lim ato, në burrës këtim këto, së lishin këtë në më ngrat ba. Se po i shohë? E, ti shohë, në ti bojnë. Që shte shku në vetë, ishte për shkata e vërë. Më si janë taku? Me shkus. Jo, me shkus. Shkus. Thash me shkus, që e qanë e rejën, shka të filonit e alipi shtasën për mu. Se rejëja ka pas më abeta, pa e ka pas të parë. A kështu nuk dishin vazhë, në po? Dishin në ujë, në ujëtë në vërë, në vërë e kemi pravë në shatë. Në përpërë në mbushë në ujë. Po kur shkallë të shkallë dhe mbite një të shtonë me mbushë, të mbujë një bitë të shpajë. Që të në pishim të i kemi kitë të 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 po. E në jenë së ujë lakë, dhe të kemi një mrenë. Po, edhe së rishë ujtë pak në aqë.